السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسلمان تندرور كودة شيني تفيلوين ني رمضان ندروشة ني رمضان من يتا باصر برشكاك سي الحمد لله نيمي أفروار شوم أفر موي شايت رمضان ميبو كت موي شايت رمضان تفيلوين من نيت من يتشلم تمير ta agjerojmë këtë muaj shetë Ramazan, thuj se nuk kemi agjeruar më herët, apo thuj se kjo është Ramazani jo një fundit. Përshkak se prej vitit kaluar e derin këtë vit, sa e sa njerës kanë vdekur të cilët kanë menuar se hajtë nështë të kaluar kjo Ramazan, e vje Ramazani tjetër do të agjerojmë, mje po për fatë keqë, ata kanë vdekur. Sion më në mesin tonë, Prandaj, ata nuk jo në mesin tonë, mi po ne jemi, elhamdulillah, edhe në ka mundësu Allah subhanu wa ta'ala tjetërnë. Prandaj, ju përgëzoj, përshkak se përgëzimi me ardhjën e muaj shajt Ramazan është prej sunetit Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam. Është transmituar se Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam, sa që u afron të Ramazani, thonë të Rasulullah sallallahu aleyhi wa sallam, E ta kumë Ramadan, ju ka ardhë Ramazani, shahrën Mubarak, një muaj i bekum. Farad Allahu Azza wa Jalla aleikum siyamehu, ju ka obligu Allahu Azza wa Jalla agjerimin e saj. Tuftahu fije babu sema, hapën to dyrt e qjelit, dhe thot dyrt e gjenetit. Wa tughlaqu fije babu l-jahim, dhe mshelen dyrt e gjehnemit. Vë të galu fihi maradatu shejatin dhe prangosen shejatint, shejtant. Lillahi fi lejlatu khajrun min elfi shahër dhe Allahu Azawajel në këtë muaj e ka bo një dit, një nat, e cilë është më mirë se njëmi muaj. Men hurime, khajruha fekad hurim. Ati që është ndaluar e mirja e këti muajt, ajo është ndalu, ajo ka humbë shumë.